një vajzë që më të merr me Instagram apo me rrjetet të tjera edhe merret nga reklama, ka një jetë mirë. Para shumë viteve ka qenë akoma edhe më mirë, por u shfaq TikToku edhe unë mendoj që ka rënë pak pjesa e reklamimeve në rrjetet sociale. Tani më shumë jetën luksoze po e kanë tiktokerat duke u futur në lojë, duke luajtur, duke sharë, duke bërë një mixezë, sesa një influencer që bënte më përpara reklama, promovonte biznese etj. Po. E kalojmë në studio në këtë pyetje për të hapur debatin edhe më pas ndalemi në shumë çështje të tjera që janë të rëndësishme. Lena, a është e vërtet kjo që shohim? Jo, mendimi jam është shumica e sendeve që shohim në rrjetet sociale janë fake, edhe po vjen keq se zakonisht po kanë influencë rinia që janë jashtë botës influencerave dhe po mendojnë se çashtu është realiteti tani pe marrim pak si të poshtë. Po devijojnë, s'po dinë më koncentru tani janë shkolla, në puna, më marrë me influencë, me Instagram, me TikTok e me kësi gjana. Unë po menaj edhe sa për sha, pak po ndikan edhe negativisht në për rinin sot. E ka edhe këtë ndikim. Shëndret, kove të fundit ke qenë shumë i pranin shumë edhe po e themi viral me disa deklarata që prekin pikërisht këto tema që tashme janë sociale, nuk është kjo vetëm çështje showbizi, kjo është sociale, ditët të sotme. Në qoftë se nisemi me i pa do më thonë nga këndvështrimi i publikut, influencerës që paraqesin vetën në rrjetet sociale, ka influencer të ndryshëm që dalin edhe prime të tregojnë realitetin që është në të vërtet, po ka edhe që shtiren edhe e bojnë një jetë ndoshta të rreme, edhe tregojnë japin deklarata për me u bo virale. Tash, a është e mira, a është e keqe, se cili është i vedishëm që qysh me cilësu ose me pranu për vetën e vetë, sigurisht në mas ndikon negativisht, për shkak se njerëzit marrin shembuj që tha dhe Lena. Unë mendoj që ndoshta do të ishte pak se na të e ditë standardin e Kosovës, nuk janë gjasat shumë të mëdhaja për me pas le të themi një jetë super luksoze për një influencere. Janë të pakta influencerët që kanë ndoshta një standard tepër të mirë tjetës. Kupton te me super luksoze, për shembull, 14.000 euro dhëmbët, 20.000 euro çanta, po e përmendi me qenë se po nis aty debati dhe ka nisur këtyre ditëve. Unë e pash deklaratën e asaj vajzës Benitës, e cila është edhe këngëtare. Sigurisht. Po, unë nuk e njofta, edhe u bë shumë virale ndoshta prej deklaratës saj për shkak të vlerës që ka investu në dhëmbë ose në çantë. Tash, në qoftë se dikush i ka kushtet e mira financiare, e ka një dikon mrapa, sepse unë mendoj i qëndroj prapa asaj që në ditët e sot me 2-3 puna... Dikon mrapa në kuptohet edhe familja. Sigurisht, po, nuk duat që ta ludoj në terma të tjerë, sepse nuk e një dhe nuk mund të paragjykoj në atë aspekt. Por, në ditët e sot për me imbri standardet që ti me pas një çantë 20.000 euro ose dhëmbë 14.000 euro, aden është too much. Kështu që ajo sigurisht ndoshta vjen nga një familje e pasur ose ku e di gjë, nuk e di pse u bë viral. Në faktikisht na e dina pse bëhet viral se nuk jena mësuar me pa një standard të tillë, 14.000 euro. Po nëse kthehemi mbrapa në kohë, gjyshet tona dhëmbët i kanë pas me dukat. Adem dhëmë të arit. Po me kam pas një. Po 1, 2, ka pas 4, 5. Do me thonë, ajo po ashtu ka vlerën nëse tash mi qitë dhëmë të arit, ty be ta kalon 14.000 sigur zhë heq. Po, jo, në Fitore. Ema do të kalujmë të këti se po e shë që ka reagime, po pas pak do të kalujmë të këti. Fitore, a më ndonë që nëse një deklarat e tillë do të vinte nga një djalë, do të bëj kaq virale, do diskutohej kaq shumë? Unë mendoj se tash, unë që 3 vjetë ju marrë prej në regjisë, edhe kam një mentalitet pak më ndryshe. Nashta shpytje e gabu me më ashtru mu. Okej, përgjigje dikush tjetër. Okej, një koment pra për këtë. Nuk e besoj, sidomos tash që kum pa që në Kosovë, nëse një femë ndalë edhe bën, si kur ajo në intervist, nuk e besoj që ishtë bë aq e madhe si kur nëse kishtë bë një mashkull. Ema. Jo, më dhe që një Po dëgjojmë, po.
Të punosh në jetën e Instagramit, TikTokut, që të promovosh biznese, nuk mendoj se ta bësh atë jetë luksoze që të kesh pesh dhe të blesh një çantë 20.000 euro. Nuk jam kundër gocës, por mund të ketë financë, mund të ketë biznes, mund të ketë familjen, siç e tha edhe kolegu, domethënë të pasur, mund të ketë dikën në krah, mund të jetë e martuar, e fejuar, gjë që mund ta suportojë ai dhe mund ta ketë një jetë luksoze. Pavarësisht të gocat blogere, më shumë harxojnë se sa fitojnë. Kështu që duhet kesh një jetë të pasur, mendoj që edhe të bëhesh e njohur për pjesën e blogut, lifestyle-it apo Po, gjithsesi, Ema, edhe ti ke qenë e pranishme edhe virale, po e themi prapë se kur flasim për këtë temë është e pamundur të shmangim viralitetin, pikërisht për çmim për shifra, edhe nga ana jote. Unë nuk dua të flas më se kam folur dhe disa janë marrë super për keq, disa janë marrë super për mirë, por që operacionet jam shumë e fiksuar në këto gjëra edhe normal që duke bërë një operacion, fillon i dyti, i treti, derisa kjo gjë bëhet rrugë edhe ndonjëherë edhe bëhet gabim se ndoshta nuk stopon. Edhe unë e kam përmend një shumë, edhe ajo shumë vazhdoj ta përmend akoma, por jo ta cek shumë për arsye se është bërë shumë bajat edhe është folur shumë keq. Të lutem, cekë vetëm një herë se më negative, Shëndriti në studio nuk qenë ka në njohuri, përmend vetëm për herë të fundit shumën. Se është shumë kurioz Shëndriti. Unë e kam bërë të gjitha operacionet fytyrë, trup që e kam operu 3 herë trupin, kam bërë 27.000 euro. Shëndret, edhe ka lek 14.000 euro, kështu që... Por nuk kam blerë akoma çanta 20.000 euro. Thjesht jam e fiksuar në një fushë dhe kaq. Nuk shpenzoj shumë lek për rroba, nuk shpenzoj shumë lek për çanta. Thjesht normale e bëj jetën, thjesht jam unë e fiksuar në këto gjëra. Ndihesh tani më mirë që i ke bë këto? Në herë ndjem një në herë jo, se disa njerëz cilësojnë jo je bome, jo je kështu, por që kam qenë shumë herë më e mirë natyrale e them, por që edhe kjo ka ato standardet e veta, domethënë të merresh me veten është diçka e mirë edhe diçka që këtu në Shqipëri cilësohet si më lart me nivel. Po është me vetën, unë mendoj që është një formë tjetër, më mirë se sa me i shëru komplekset në qësi forme. Ma më falë që për tamë, po ma mirë ndoshta vajzat të cilat kanë komplekset të tilla ose nuk janë të paknaqura me dukje në pamjen fizike, është më mirë me u fokusu edhe me trajtu si gjë, se sa me këshirë me investu... Nuk kam qenë me veten time, po Instagrami duke parë një modelet tuaj. Ta e me fiksu me pas. Po, pikërisht, se tash normal është, unë nuk po flasë për ty, po thamë, është për keqardhje, kur disa vajzat të reja nuk ndjehen mirë me vetën, po shkojnë investojnë shumë atë mëdha për ndërhyrje estetike, për me i plëcu ato mangësit pa përmbushjet që i kanë për dukjen e tëre. Mos të harrojnë që ndërhyrje... Po edhe gjithë po flosh, po bojnë botox edhe... Po, i përmanë, Po 47.000 euro gjoman ideal që i jep për operacione plastike, s'ka. Po ndoshta i ka dhënë. Po. Nëse dhe tash është ma mirë me shku për shembull me trajtu çështjen e kompleksitetit që mundet me pas dikush për veten, me e kthy në forcë të brendshme, me e luftu, sesa me shku mi dhonë për shembull me çato 47.000 euro, me hap ma mirë kështë mujt një biznes edhe... Qa kështë bati me 47.000 euro? Biznes, biznes. Me investu diçka. Po, sepse, mos të harrojmë, operacionet plastike ADN nuk e ndryshojnë. Edhe për çka unë kam bërë operacione se kam qenë shëmtuar apo e kam bërë për kompleks. Po edhe më keq tani. Ime citoj dhe njerë që nuk kam pas komplekse. Por duke e parë në Instagram, unë kam qenë që e vogël në pjesë kërcime, kam luajtur në film edhe duke qenë gjithkohës në kamera, duke pa modele jashtë e tjerë, jam influencuar me bo dhëmbët, me bo hundën, me bo gjokse, me bo tuke. Kjo është zgjedhja ime, se qa bëju me 27.000 euro është zgjedhja ime. Po, natyralisht, edhe Ema dhe në zhjilë... Ndoshta 27.000 euro nese do t'i hedh edhe për biznes, kështu që nuk mund t'i bëj dot operacione dhe mos kem biznes, kupton se nuk do haj operacionet, kështu që edhe bazën e biznesit unë e kam të kriju.